Teuta dhe Vllaznia, dy nga skuadrat më të mira të basketbollit shqiptar për meshkuj, përballen në javën e 4 të kampionatit në një ndeshje që në kampin Kuqe Blu konsiderohet të shumë rëndësishme. Një gjë e tillë e pohon edhe zëvendës trajneri i Vllaznisë Ervin Bërdica gjatë konferencës për shtyp të dhënë në prag të kësaj ndeshje, por që gjithsesi është i bindur për fitore. Çdo ndeshje besojmë tek fitoria. Problemi gjithmonë është që na të përgatit në sa më mirë dhe ta kena mendën sa më tepër të gabimet që kena bënë në ndeshjet e shkuara, që kanë thurse të njëjtit në çdo ndeshje. Tu fillu prej të ndeshja parë me Eaglesat e tu marru te Ibori. Domethënë ky problemi kryesor është mbrojtja e tabelës. Tabela e mbrojtjes, domethënë aty na kena probleme të mëdha dhe më atë hub me ndeshjen me Iborin, edhe mund të kishim hub edhe ndeshjet me Partizanin edhe me Tiranën pikërisht prej këtij defekt. Në vim, Bërdica komenton edhe largimin drejt Kanadas të basketbolistit të Shkodran, Dodë Legndrejet, që si pas ti ka krijuar një boshllëk në skuadër. Boshllëk i madh met në skuadrën tonë, por do të mundona të vazhdojmë përpara. Edhe të marrim më të mirën prej këtyre sportistëve që kena momentalisht, të analizojmë sa më mirë Teutën, të bëjmë një ndeshje të mirë, kryesisht kapim tabelën e mbrojtjes që është problemi jonë kryesor. Po mendoj që po fitojmë në tabelën e mbrojtjes, mendoj që fitojmë edhe lojën. Për krah zëvendës trajnerit Bërdica gjatë konferencës organizuar në mjediset e Pallatit të Sportit Qezim Dervishi, ishte edhe basketbollisti amerikan Nick Evans. Kam luajtur në disa kampionate dhe kudo ka pasur mënyra të ndryshme loje, ndërkohë që këtu në Shqipëri shoqëruhet një basketbol i fortë. Ajo që konstatoj mbi të gjitha unë është niveli tifozërisë është më i lartë se niveli basketbollit që luhet. Arsyeja pse unë jam sot bashkë me familjen time në Shkodër është pikërisht kjo, të mund të Utën dhe Gogën, dy ekipet më të mira të sezonit kaluar. Jam i bindur se nesër do të fitojmë ndaj Teutës. Takimi Teuta Vllaznia që i përket javës së katërt në basketbol për meshkuj luhet ditën e shtunë në orën 18:00 në Pallatin e Sportit Ramazan Jala të qytetit të Durrësit.